nuk ka rituale. Ritualet janë pjesë e besimit. Ka teknika, ushtrime dhe eksperimente me vetë vetën. Duk e njësur, dhe më thënë, në fillim, si që është pjegova, të po e hy nga e para. Ne kemi botër, botën reale, që është një realitet atë jashtë neshë. Okay. Jashtë qisa vetora, ne kemi realitet. Mm -hmm. Edhe pse e shofin pak ndrysha njëri tjetë. Dhe më thënë, të një të një, po themi, një nëndë dhe një baba, e shofin ndryshë. Një mashkullë, një femë, mm -hmm. bilizit dy shofë, Të njëtë e një e shofi ndryshe, por... por kanë këndë e tyre. Dhe themi që interfejsë është njësoj dhe ne e shofi... Pa, paka shumë dërve prej një është një loj. Pa. Pa. Tre iPhone atë -at ndryshëm, po ekranin nëzirë paka shumë njëtë e një. Njerë okay. me cilësi më këshu një më ndryshe. Dhe kjo bot ka regullat e saj, morali, tradita, kënajësia, kultet e veta, mm -hmm. po themi suksesi, do të bështë të familja, fëmija, dhe pësaj, fundi. Pa. Ndërkohë që spiritualizmi nuk merret më me botën 3-4 dimensionale, fillon merret me botën subtile. Prandaj yoga ose ezotrizmi vdash mm -hmm. është er disiplina që merret me mm -hmm. arkitekturën subtile. Çfarë është kjo arkitekturë subtile? Me botën përtej, me botën shpirtërore. Kjo të brendshme. Botën shpirtërore. ë Kjo botë shpirtërore është po aq reale sa kjo 4-dimensionale, por nuk është objekti shqisave tona. Pra, kur bëni këto ushtrime, ju jeni e jetoni më shumë botën shpirtrore. Për jeton, shpirtrore, pa tjetër, po, pa tjetër, po, po, pa Në një univers paralel, në se mund të shuaj me këtë që... Shu... Në, në një... Për bër një, të bërë pak në si është këtu eshme. një ndërtes me shumë kate, dhe ju për jetoni në katën e parë dhe katën e dytë. Okay. Në një mm -hmm. moment shifni që di, diku pas një derë. Okay. Ajo derë gjithmonë okay. aty. Dhe diku thot që thotë që di gjopë, po të jetë ësht potencialisht ne kemi të gjitha. Oke, okay, Elba. Uh, ju, pastaj, ju pyetët, kishit kuriozitet për Do, botën e përtejme, pyetët për, po. për alienët, Cile ishte përgjia që të dhanë? Dhe cile është përgjia që ti ke sot, si e zoteri? Ato, përgjigjet ishin të ndryshme, po paka shumë të njashme. Dhe më thënë, ka një, nuk është se kanë dalë tani i gjërat, pa. për që është në alienën janë disutuar 5.000 vjetë për parë, janë dokumentuar, pa. Pa. mira vite për par. nuk po flasë për anunakët, po flasë për... Uh, për shumë majmë vetat, vetat janë një, janë uhum. vepra klasike hindu, pa. ku gjenë të gjitha lojet e, e observimeve dhe studimeve shpirtrore, spirituale, të themi. Okay. Dhe që farë mësuat ju? Ja, të hotem. Dhe nuk ka shkënstarë sot, duke një skazi këmë të frojti, dhe të Einstein, dhe këta që bëhe me fizikën kuantike, që nuk kanë marë huazuar të nga vetat. Êshtë pa mundu, dhe ta e pranën dhe vetë, se që janë referuar këtyre veprave. Këta kanë qenë njërës që veta. Veda. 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 Okay. Në librat e shenjt hindu. Mm -hmm. I vetëm diferencë këtyre kanë qenë që këta nuk më ishin, ishin eksperimental, siç po thosh, ezoterik. Në qoftë se deri dje, uh, themi para 15 vjetë, ezoterizmi ishte po të shofësh në Indi sot akoma gjen njerëz që le të jenë ignorant pa kulturë, pra i mediton mes rrugës. Okej. Okay. Ku ta gjej? Sepse kanë pjesë kulturës tyre. Të mhm. Mm në në Europë kjo gjë opresua. Do thënë kjo është heretik, unë bëllë, dhe në, po thejmë, në lindin e mesme, më ardhin e një feje tjetër, se zotë merë me emra me feshë, u përësuan. po, e zotërizmi e pranon, i pranon alienët? Jo, jo, i ka, i, ata i, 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 i shifnin, i shifnin normal. Gjatë meditimeve të qërë? Jo, ata flasin për nagat. Në të naga ishte një ratës, që vinde nga, nga, nga një, një distancë shumë e larga, dhe kishen evoluar nga format reptiliane, dhe ata kanë ardhur, ishin shumë shum pozitiv në njërësve, nërkoj në që sot, Po Tre indi fitet... Për alienët? Për alienët alien, klasin. Që që e naga? Naga. Ata vinin, ndanin dje, po ishin në nivele shkencore, dhe më dhe si që njëri e sot që shkon në safari, pa. shef, ato, shef, shikon, nuk ndërhyn, uh -huh. edhe pse shef një luan që ha një gazelë, ose një këshon, ata nuk ndërhyn, dhe të rriqen. Po kjo komunikimi me këta nagat, me alienë, ndodhë vetëm me ata cilët e njohim të botën shpirtrore... Po, dhe... ka ndodhë në nivele gurush. Dhe më thëmë, vetëm njërëzit që kishin kaluar, që kishin hyrë në dimensionet e tjera,